Të bëj debata. Shkojmë. Kurse ti bën nipsin e plak. Po s'po zgjon më aty. Jo zot, po sa do të shkosh shkolla shkolla do të thua jo. Të tash nuk do shkosh te Egla. At ka bërë iksin. Urdhëro. Po ti kur un komentoj të, ti mua më pret muhabetin. Po s'po gjem me mua. Më pret muhabetin ka të lënë një. Jo mos i jap zë. Të lënë një. Me mua o Roza, o Roza Lapi. Se po kundroni njëri që ka thënë lehtë fo zemra ime. Je tu dal keq ti. Ato të nxjerr keq, ka thënë lehtë. Ti Nuk ka thënë zez. Jo, i kam të kam. Nuk ka thënë lehtë si ti kisht ai mua. Ai ka thënë mos ju trajtoj. Vazhdo, vazhdo. Jo më plasja as më. Plasja as më vjen fare. Vjen plasja të dal fytyra. Të doli fytyra. Nuk ka quajtur lehtë mua më ose do e kishte. Kam respekt për gratë. Do e kisha vajtur. Ti për gratë e pa fytyrë. Kam respekt. E pa fytyrë. E pa fytyrë ku s'ka fytyrë. Juli po ju trajton si lecka. Atë Roza Lati. Unë të kam penguar ty për shkuar Roza Lati, Roza Lati, si le Roza Lati. Si kam penguar ty të shkosh te Egla. Ti s'm ke penguar. Stop, stop, të lutem. Të lutem, se po bëj kompresion. Po çaj kompresion. Se po bëj kompresion. Se po bëj kompresion. Të kam po kompresion. Jo, po e pyes. Po kompresion. Po mbyllë dorën. Po kompresion. Po kompresion. Ço s'ke bëj kompresion? Ço s'ke bëj kompresion? Ço nuk ke bëj dur te? Jo te. Jo, besoj po. Roza. A be mua ti shkosh te Egla? Po lutem, nuk përgjigj vetëm pyetjeve të mia. 1 sekond, 1 sekond. Po kompresion. 1 sekond. Unë nuk dua. Se ajo ta dha përgjigjen. Nuk dua të komentoj, si kur nuk dua të komentoj, shko vetë Egla. Ai po më sugjeron mua të marr për dorë, të marr për dorë dhe të çoj te Egla. Ai po thotë se jemi shok bash. Ai po thotë, merr rozën për dorë dhe çoj te Egla. Çfarë po bën ora? Çfarë po bën? Çfarë po bën? Çfarë po bën? Çfarë duhet të bëra blak? Qa ke? Qa e duke përra, Blak? Romeo... Ora, lale, ke kjerë shkit? Ke kjerë shkit, ora, je nominim? Qa e duke përra, Blak? A je nominim? Ora, je normal, ke frik ti se pdo ikësh? Qa ke? Ti po thu kape tjetër për dorë dhe çoje te Egla, the sa po mthe. Çfarë po bën? Kjo është më e përdorë. Kjo është më e përdorë, që ta dish ti çfarë është përdorë. Kjo është përdorë? Kjo është përdorë. Sigur, çfarë përgjigje dha kjo? Çfarë përgjigje dha kjo? Edhe po i kërkoj me zor përgjigje tjetër. Çfarë përgjigje dha kjo? Ma tha ma ka ndaluar. Kë me shkute Egla, ma ka ndaluar, më ka dhën rrugën dha. Unë të bëj debat me atë. Sa po ta tha, dy herë ma ka bërë tha. Nuk vaje. Dhe këtë ke bërë për 190 kohë. Po le të thuar veten. Është ajo që folëm sot. Më fal, unë se kam dhën rrugën me shkute Egla ty? Po. Po kjo është... Jo, pra! Olal! U s'po kuptoj të shkë... O, fjo, fjo! Olal, zhjire me aleatin e ri! Zhjire me aleatin e ri! Koncept i është i njëjtë! Koncept i është i njëjtë! Koncept i është i njëjtë! Koncept i është! Që kur unë flasti të zdu të komentoj! Zdu për të komentoj! Dhe të gjej brapa duke komentu vetë! O njëri, unë zdua të komentoj për njëri. Pranda e pist. Roza, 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 po fakti që të mbron, këtu fakt logik, da e tjetri, që të thonë e zezë. Mosu merë, meru me mardoni e të dhe me atë gocën. Meru me mardoni e të dhe me atë gocën. Nuk ka për t'il dhe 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 për t'il Se s'pon përgjigje, unë fakti, unë fakti që zdua të komentoj, nuk do të thotë ti të mos shkosh te Egla. Po ti si? Po ta fol me me. Si? Po pse duhet të komentoj? Ka ndar rrugë. Çka i tha? Ta tha ty në rrugën e tij. Mënyrë të thoni mos se s'është nuk janë fjalët eksakte këto. Ah, po sqaroje Bobin. Sqaroje djalin që është konteksti i Zarit. Sqaroje djalin se është ndërmim si njëri. Ti gjet ndryshe, o shok. Po shoku, koncepti është i njëjtë. Ndoshta do të jetë njëri. Po gjet ndryshe. Për qa debatuam sot aty? Për qa debatuam sot aty? Për qa? Për qa? Që ti unë, kur unë dua të komentoj, një person ti thush duke komentoj, dhe të gjithë rapa duke folë, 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 dhe të gjithë rapa Roza, unë të ftoj ty në loj dhe ti prap ma prek. Roza, po Roza, ti lojtë ari ma, ma prek, ma prek, ma prek, ma prek, ma prek, ma prek, unë të ftoj në loj, edhe tani po e për më shumë se po afro finalja, se kuptoni, këtu e ka, nuk e kuptoni, se ju keni apsia, da i bëj debate, se kuptoni, ju bas kryova, ju të da të kërë, Roza, si du një morë, ju bas kryova, nuk më detyron ti mua të komentoj më zemra, jo zemra ime, nuk të detyroj, po po flasë për një person që ke shumë qef, flasë është vetë, Roza, ti shkomoj, nuk Edhe zbron anë atjet dhe kjo është aleansa që ka kjo. Edhe mbron anë atjet. Përmeritoni që se dura ndonë të nëzdo me fornë për shokur apo për fërqenë. Roza, je alogjike o zhjene. Po për shkër e glanë, qëri ma të tarë duke fornë. Je fakt logjik.